Alarmi i dhënë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë se rastet me frut në Europë 30 fishuan në 2023-shën dhe identifikimi i më shumë se 17 rasteve vetëm për gjatë janarit në Shqipëri ka ngritur në alert strukturat shëndetësore. Hetimi epidemiologjik për rastet tashmë të konfirmuara vazhdon ende nga mjekët dhe specialistët e Institutit të Shëndetit Publik. Paralelisht me kapjen në kohë të kontakteve të fëmijëve të sëmurë, mjekët e poliklinikave po bëjnë dhe identifikimin në terren të të gjithë fëmijëve që nuk janë vaksinuar. Përhapja e frut si si pas bluzave të bardha, vjen nga mos injektimi vaksinës nga më shumë se 24% e fëmijave të moshës një vjeqë. Specialistët e Institutit të Shëndetit Publik në raportet e tyre bëjnë me dje se në Tiran janë më shumë se 13.000 fëmi, dërse ambulesa vaksinale është 73% me dozën e partë vaksinës. Kjo bën që për epidemiologët, kërë qytetit të jetë më i rezikuar nga shpërtimi epidemik i fruthit, po ashtu dhe fjeri kumbulesa vaksinale është redhë 80% dhe durse. Këto cilësohen si pas specialistve si qarqet me potencial më të lartë për të patur shpërtime epidemike, dhe kërkohet që prinderit të sensibilizohen dhe të vaksinojnë fëmijot e tyra.